Përshëndetje miqdashur, mirë se erdhët në studion e televizionit 21 në emisionin tuaj të përditshëm Pastel. Sigurisht mezi po prisnit edhe ne mezi po prisnim që ju takonim juve dhe t'ju sillim këto materiale shumë të bukura që kemi rezervuar për sot. Gjithnjë mysafir, do me thënë nga më të ndryshme, nga fusha të ndryshme, sot në fokus do të kemi sportin. Gjatë fundjavës të gjithë ndoshta jemi njoftuar me lajmin e mrekullueshëm, i cili na bëri shumë krenar që Dardan Dehari nga Tetova zuri vendin e 31 në kampionatin botëror të skijimit alpik, do me thonë u radhit në mes 100 skijatorëve më të mirë në botë. Dhe atë kemi sot në studio për të na folur për këtë përvoj që ka përjetuar në Itali, aty ku mbajt edhe kjo garë, do me thonë, po sigurisht Dardanin më e njihni, a i ka marrë pjesë në mbi 30 gara botërore, apo kampionate botërore e në shumë gara të tjera ndërkombëtare. Dardan, përshëndetje, mirë se erdhe në Pastel. Përshëndetje, mirë se gjeta. Si që thash, gjatë fundjavës, thuaj se të gjithë u njoftuan me lajmin e mirë, që ti zure vendin e 31 në këtë kampionat botëror të skijimit alpik, që u mbajt në Itali. Më trego pak njerë si u ndjeve. Shif, gjithmonë një rezultat pozitiv është ndjenjë pozitive. Mirë po ne, si sportistë gjithmonë, kërkojmë edhe më shumë, por duke pasur parasysh është kampionat botëror dhe ballafaqohesh me më të mirët e botës, atëherë automatikisht çdo plasman do të jetë kënaqësi për ne dhe mendoj që ky rezultat, meqense është rezultati më i mirë i arritur ndonjëherë nga ndonjë skiator i Maqedonisë nëpër kampionate botërore, po flas, jam më së i kënaqur. Më së i kënaqur, do të thonë se në fillim nisi sikur me ato tonet pak thash. Jo. Si ndoshta ke pritur më shumë, edhe pse nuk e di sa ke pasur hapësirë të përgatitesh. Ndoshta do të mundesha më shumë sikur të isha edhe i përgatitur fizikisht, mirë po tani duhet pajtohemi me rezultatin, apo. Dua të di pak atë rrjedhën, domethënë, si unë thash se ke marr pjesë në shumë gara, po. Kështu botërore, po edhe ndërkombëtare, në qindra, sa e di. 350. Ne. Gara ndërkombëtare. Po dua të di si erdhi, domethënë, deri te kjo pjesëmarrje, si shkohet në një kampionat të tillë, domethënë, botëror, sa duhet stërvitje, apo aplikoni ju vetë? Jo. Individualisht ose shkon përmes federatës? Pse pikërisht ti, domethënë, nga Maqedonia? Ja tani ta tregoj. Ne si skiator, do me thonë, garojmë në për, fillimisht si fmi, garojmë në për nivel republikan. Tani rezultatet më të mira, apo skiatorët më të mirë, automatikisht e reprezentacioni i thret, dhe fillon, do me thonë, formon një ekip, dhe fillon të t'i stërvisa ta, në një mënyrë më profesionale. Në muajt e verës, fillimisht fillim përgatitjet fizike, tani diku rreth muajit gusht, fundi korrikut, fillimi i muajit gusht, atëherë bashkë reprezentacioni grumbullon ata fëmijë të cilët i përzgjedh dhe i dërgon në për Alpe të Austrisë. Po flas për Austrinë sepse ne jemi stërvitur atje. Dhe fillon me përgatitjet edhe në borë, por edhe fizikisht. Tani deri në periudhën e garave që fillon në muajin dhjetor, përgatitjet vazhdojnë, mos them një muaj atje, dy javë këtu me përgatitje fizike vetëm si pushim apo mini pauzë e shkurtër, tana përsëri atje. Dhe kur të vijë koha e garave, për një sezon parafërsisht të parapara i kemi pasur si federatë ne dikund 40 gara. Tani në ato gara rezultatet e arritura i klasifikojnë skijatorët. Më i miri, i dyti, i treti e kështu me radhë. Në bazë të atyre rezultateve vlerësohet se kush do të merë pjesë në për kampionate botërore dhe garat të cilët duhet përfaqësohet shtetë. Do me thonë kështu dhe ti e përgjithë? Fillimisht, vitin 2007, do me thonë, ka qenë kampionati i parë botërori imi, dhe gjdo të divite, do me thonë, ka marë pjesë në për se cilin kampionat që është organizuar. Ky ishte për mua i 7 kampionat botëror, dhe rezultati më i mirë deri tani, ishte ky i po këti kampionati. Tani në kampionat botëror, thash, shkojnë të më të mirët skijatorët të çdo shteti. Atje, 50 skijatorët më të mirë në botë kualifikohen direkt në finale, kurse 50 të tjerët bëjnë një garë kualifikuese. Mirë po në garën kualifikuese nuk ka vetëm 50, mirë po ka nga çdo shtet nga 4 skijatorë ose diçka. Tani, në këtë kampionat botëror, në garën kualifikuese kishte 108 skijatorë. Nga ata 108, vetëm 50 të parët kualifikohen në garën finale dhe 50 që ishin direkt.
kurset e tjerët bien poshtë. Ti u kualifikove. Tanë në garën kualifikuese isha i 28-ti, që do të thotë se u kualifikova në garën finale si i vetmi skjetor nga Maqedonia. Dhe tani në garën finale ishte me të vërtetë pista shumë e vështirë, por që ja dola dhe rezultati ishte kjo që ishte. Përvoja ndoshta e ka bërë të veten, ti je pjesë e federatës së skimit nga mosha 13 vjeçare, nëse zgabohem. Po. E ka bërë ndoshta atë veten për shlyerjen e emocioneve kur je në një kampionat botëror, po prapse prap ajo sfida që ke përpara, ndoshta të ka krijuar emocione. Gjithmonë ka emocione, gjithmonë ka emocione, mirë po eksperienca e bën të veten dhe kur një sportist mundohet të shmang emocionet, apo kur arrin atë nivel që të shmang emocionet para garës, atëherë besoj që mund të arrij rezultate më të mira, sepse bën atë më të mirën që mundet nga vetja, sepse nuk e kaplojnë ata emocionet të cilat mund të dëmtojnë në punën që din më smiri të bëjë. Për shembull në notë, në maraton, në vrapim, ka popuj që njën që janë më të shpejt, më të shkathët, në skim, ka të tilë, në shqiptarët ku jemi me skimin. Nuk vlerësohet në këtë mënyrë, mirë po ka një fakt tjetër, për shembull Austria ose shtetet. Ndoshta vendet ku është më i zhvilluar skijimi, ndoshta kanë më përparësi. Normal që kanë, se edhe pse janë shtete edhe më të zhvilluara, mirë po kanë edhe kushte më të mira për skijim, sepse nëpër Alpe për shembull ka akullnaja të cilat nuk shkrihen kurrë, por qendrat e skijimit funksionojnë 365 ditë. Më kupton, do tani ti kur i ke mundësitë dhe i ke ofër për me bëj stërvitje non-stop të vazhdueshme, në kontinuitet, atëherë automatikisht nënkupton që rezultati, do me thonë, mund tjetë edhe më i mirë. Plus që kanë shumë më shumë kuantitet të skijatorëve. Ne në Maqedoni kemi shumë pak skijatorë, fatkeqësisht. Sa numëron federata? Momentalisht federata numëron diku të 7 skijatorë. 7 skijatorë, dhe nëse zgabojmë të je i vetmi shqiptarë në federatë. Po, i vetmi shqiptarë, nga viti 2003 dhe kjo është për të ardhur keqë. Sepse ne, si qytet në Tetovë, kemi kodër në djelit shumë afër, dhe kemi munges skijatorve, kjo në kupton që shkollat e skijimit dhe klubet nuk po funksionin ashtu si duhet. Tani, nëse dikush mund të thotë pse ju nuk po mereni me atë punë, përderisa garoj, atëherë nuk mund të merrem me punën e shkollës skijimit apo klubit, më kupton? Do vi koha që do të ndryshoj kjo situatë, do të ndërpres fazën e garave dhe këtë karierë time sportive që do të kem deri në përfundimin e karierës, dhe tani më ngelet faktikisht bari imja si skijator më i mirë shqiptar dhe i vetmi në Maqedoni si shqiptar të nisë, do me thonë, këtë proces të zhvillojmë sportin e skijimit dhe pse mos në disa vite të krijojmë skijator jo vetëm një, po sa më shumë që të mundemi, por me rezultate edhe më të mira se sa kam arritur unë. Kjo do të ishte një sukses për shembull edhe më i madh për ne si shqiptar. Do të jetë sukses edhe për ty edhe për pasardhësi, ndoshta nxënësi që do të nxjerrësh. Unë mendova se do thoje se kushtet klimatike ndoshta edhe domethënë investime që janë bërë në ato qendrat e skijimit që i kemi në Maqedoni janë faktor kryesor. Faktor shumë të rëndësishëm janë edhe ato. Mos funksionimi i mirëfillt për shembull i qendrave të skijimit në Maqedoni e bën këtë mos interesim, do me thonë, që të del në pa. Por, unë mendoj që në vitet e ardhshme nuk do jetë kështu si është momentalisht, qendrat e skijimit do të zhvillohen, sidomos kodra e diellit, sepse është një resort që ka shumë potencial për zhvillim, dhe si kur ajo të nisë të zhvillohet, atëherë besoj që njëkohësisht do nisë edhe sporti i skijimit, do me thonë, të zhvillohet si rekreacion, po edhe si profesion. E the se pastaj do të vazhdojnë, do shta të hapësh edhe një shkollë, dhe sa të mbaroj këtë karierën profesioniste të garave, a ka, do me thonë, një limit në saja përket moshës, do me thonë, që mund të marrësh pjesë në përgara, po skijimin, do me thonë, nuk ka limit, derisa ke forcë, derisa ndjehesh fit, mundesh me garu, nuk është problema jo, sepse ka garuës që... Po ti ku dëshiron kanë... ta përfundosh, ja lësh ndoshta hapësir pak atyre tjerve që të marrin pjesë në për kampionatin botërore? Shif, nuk do të ishte problem si kur të kishtë dikush tjetër dhe me thonë që do vinte dhe të manzinte e vendin. Bënte një rezultat më të mirë, dal nga dal, automatikisht tërhiqesh, sepse tani më të mirë, jep ja dorë. Deklarate po mirë shto... kjo, deklarate, s'kam konkurencë. Realiteti është kjo. Më vjen keq, thash edhe njerë, më vjen keq, do të dohet të ketë shumë më shumë skijator shqiptar, pse jo edhe Maqedonas, nuk është problema jo, thjesht nga Maqedonia, të përfaqësojnë, do me thonë, reprezentacionin në një mënyrë sa më të mirë të mundshme.
Mirë po, do të shohim se si do shkojnë punë. Më tregu pak si kalove në Itali, sa qëndrove për gara, pak edhe atë pjesën tjetër, do shta keni shëtitur, jeni shëqruar, apo vazhdimisht keni qenë biskia kështu duke u shtruar, duke u stërvitur për gara? Shif, me qenë se tani është pun pak më profesionale dhe me thonë, zakonisht shkojmë për të garuar dhe kemi protokolle. Si jeni si futbalerët që dilni edhe shëtitni? Shif, gjithsesi ne kemi vizituar atë qytetin e vogël aty, mirë, po kemi vizituar në një kohë të shkurtër vetëm për të parë, sepse mendoj që nuk është etike, dhe me thonë, ke qenë deri atje dhe mos të shofësh se sigurisht ku ke qenë, më kuptoj, të rishë vetëm në hotel dhe në ski. Një foto të paktën. Të paktën. Kemi u thuar me datën 14, kemi qëndurur atje 8 ditë, garat kanë qenë me datën 20 dhe 21. Gjatë ditëve para prake kemi bërë ushtrime, normalisht, dhe jemi ambientu pak, sepse rrugëtimi normal e bënd vetën lodhja dhe duhet ko që të shlodhës dhe të rimarësh vetën. Me unë nëndoja se u thonit me aeroplan, private, kështu, si federatë. Federata e skimit Macedonisë nuk ka edhe aqë bugjet, dhe me thonë që tua mundësoj sportistëve të u thonë me aeroplanës. E mirë po, me që nuk është edhe shumë larkë, është në Itali, atëherë edhe përpihet që të u thosh me, se ne kemi u thonë me kombi, kemi skia, çantat, pregaditje tona private, që dhe Nuk mendoj se ka qenë një lodhje shumë e madhe kjo puna e rrugëtimit. Por ka pasur raste për shembull në disa kampionate që kanë qenë shumë më larg, Suedi, Amerikë ose diçka tjetër, që jemi detyruar të shkojmë me aeroplan sepse rruga është shumë e gjatë. Është pa se vati me kombi keni vazhduar. Jo, jo. Tani. E po mirë. Nuk jemi edhe aq. Si vjen aq kesh. Fukare, si vjen ato. Mirë, do të thonë ne kishë ju pak atë qytet që ku ke qenë edhe... Mirë ka qenë, është qytet shumë i bukur, Cortina d'Ampezzo është shkiqendra më e mirë në Itali. A takove shqiptarë në Itali? Jo, nuk takove, sepse ndoshta ndonjëherë shqiptarët edhe dallohen përmes figurës, por tani me maska në fytyrë nuk ke shanse që ti dallosh njerëzit, po thuaj se s'ke shanse. Sigurisht. Unë dua të rikthehem pak në që është intervista jonë e parë që po e zhvillojmë në televizionin 21 dhe me mua personalisht u ankua, ta nuk po na përkrahni, ta si sportist, media, ashtu kështu edhe ka të drejt Dardani, po ja kur shohim sukseset të tilla, pa tjetër që ju thrasim në emision. Pastaj ju ndjeva edhe në siklet se më pyete a ditë skijoj, unë nuk ditë skijoj, po flas me një skijatore. Po si do qoftë biseda për sojse do të shkruaj. Nuk do të them që është për të ardhur keq, mirë po do të doja dhe do t'i sugjeroja, do me thonë, fillimisht prinderi, që mendimi sporti i skimit dhe noti janë dy sporte jo të zakonshme, njëri në borë, tjetëri në ujë. Do të ishte shumë një ndjenjë e lezeshme, do me thonë, si kur çdo fëmi, apo çdo prind, tua futë të në kohë fëmijëve dhe me thonë binje që duhet të mësojnë të adiloj sporte. Ndoshta jo si profesion, mirë po vetëm si rekreacion. Sigurisht. Dhe tani ata të cilët duan si profesion të meren me sporte të tila, si noti apo skimia, jo është diçka tjetër, me thonë. Atëherë futën në një fazë tjetër. Në paktën si rekreacion, me të drejtë e ke. Mendimi? Po, pa tjetër. Sepse ju jeni edhe asistent profesor në Universitetin e Tetovës për kulturë fizike, pra ndaj e njëhni ndoshta, jo ndoshta, po e njëhni edhe sportin më mirë edhe ato beneficione që i ka sporti, që të gjithë jemi ndoshta të vedishëm, po prapë sikur nuk qejmë hapsir ose ankohemi. Shifë, është për të përshëndetur dhe me thonë, faktin për mbështetjen të pa fund që më ka dhënë Universiteti i Tetovës, si student, po edhe tani si asistent, sepse ndoshta kohën e pregaditjeve sen nuk kam mundur të jem non-stop aktiv në orar të punës, mirë po më ka mundësuar, dhe me thonë, më ka mundësuar që kur rikthehesha nga stërvitjet apo ushtrimet në për Evropë, kur isha, që orët, dhe me thonë, në munges të i plëtsoja kohën që isha këtu. Kuptoj, kuptoj, se po dalim nga tema në temë, unë kur po bëja atë hyrjen që thash, është intervista ju në e parë, doja t'i këthejeshim, dhe me thonë, ku ka njësur gjithë qka, historia jote, Dardan, në moshën 13 vjeqare ki qenë vetëm pjesë e federatës, po sigurisht nuk është beso hira e parë që i ke hipur skijave, se ne këto i ke hipur skijave, e keme një metaforë, po. Shif, ka qenë diku mosha 2-3 vjeqare, nuk e mbajme në vetë. Si mund e 2-3 vjeqare, ki ditur me ne kemi kodrën e djelit shumë afer, normalisht gjithdo familje me fëmijët e me shëshrijesen e viziton kodrën e djelit. Tani,
Ndoshta si fëmijë unë kam pasur shumë qejf, nuk e mbaj mend. Mirë, po babi më thotë që çaje kur vinin poshtë. Dhe tani ndoshta aty ka qenë ai momenti i parë që kam nis me skiu. Babi më ka mësuar skia, domethënë fillimisht më ka mësuar babi. Mirë, po nuk më ka imponuar sportin e skijimit, sepse babi im ka qenë sportist, por jo skiator mundës. Dhe kështu ka fillu, dhe me thonë, fillimisht ajo e procesi im. Kam fillu me gara dikon në moshën 6-7 vjeqare. Ti në vend se në saj në moshën 2-3 vjeqare në skia ke po, kipur. Ka fëmijë edhe më të vegjel që hipin skia. Tani unë nuk duhet përmend emra, mirë po njofë dhe di fëmijë të vegjel që edhe në moshën 2 vjeqare, fix 2 vjeqare dhe me thonë, rrinë në skia, ndoshta nuk mundën të bëjnë ski me shpejtësi të mëdha dhe në përpista shumë të rënda, mirë po në përpista për fëmijë skiojnë pa problem. Dhe siç theka, me gara kam filluar nga mosha 6 ose 7 vjeçare, fillimisht si fatos në nivel republikan. Tani më kur kam kaluar në pioner i ri, kam filluar dhe të marr vende, domethënë parin, dytin, tretin. Dhe kjo automatikisht më ka motivuar, domethënë që të stërvitem edhe më shumë. Dhe në moshën, thash, 12 vjeçare, reprezentacioni i Maqedonisë nga ka dërguar ftesë. Mi qenë dy shqiptarë, mirë po, fatkeqësisht, kolegu tjetër, dhe me thonë, ndërpreu aktivitetin sportiv me skimin, dhe isha tani vetëmi që u thova për Austri, dhe atë ditë e sot, dhe me thonë, shqiptarë tjetër nuk ka që po meret me këtë sport profesionalisht. Për fatë të keqë. Për fatë të keqë. Skijimi një si sport i shtrejtë edhe, i ka ato veshjet, ato gjanat edhe, si që the, në kushte jo të zakonshme, pra në borë zhvillohet, po dua të di dhe në qështje tjetër, do me të thënë, ato kujtohet që kur i ke blerë ti me dëshirën të nënde skijat e para? Jo, mua s'më kujtohet, ndoshta babi ti mi kujtohet. Sepse unë nuk e mund të ti blerë vetë. Jo, po ti the në moshën 2-3 vjeçare, po kur i e rritur pak më shumë që ke ditur... E tani unë i kam të gjitha, do me thonë, pajisjet që kur mbaj mend dhe kur kam filluar, do me thonë, të shof jetën time, do me thonë, skijimin, si pjesë tjetës time, atër automatikisht kam filluar dhe të ruaj kujtimet e mija në të sport. Kam shumë pajisje, do me thonë, kam të gjitha numrat startues që kam garuar në për kampionate botërore, kampionate evropiane dhe kështu me ratë, i kam të gjitha i ruaj si kujtim. Para mos të them me numër të sakt, po dikun të 60 deri në 70 kam podiume, apo si të them medalje. Gjë që... Të hapë është një muzej dhe ti futë gjitha këto. Është kujtim shumë i mirë, i kam në shpi, i ruaj, i kam vendosën në një shkaf të bukur sen dhe i kam do t'i ruaj si kujtim. Tani, sa do të vazhdojnë familjarët tjerë që ti ruajnë atë ati, është që është tjetër, mirë po unë për momentin i kam, dhe me thonë, të reguluar a krejtë ashtu si duhet, sepse normalisht pjesë e jetës si ima është edhe skimi dhe do t'jetë deri sa të vdesë. Edhe ti ruash, më intereson një qështë tjetër harova të përmend, në kampionatin i fundi që more pjesa, kishte edhe femra? Po. Kishte më shumë femra, më shumë meshkuj, apo si ishte proporcioni, raporti? Jo, në garat finale, dhe me thonë, tek meshkuj, futen vetëm 100. 50 direktash dhe 50 nga gara kualifikuese dhe gara finale ka 100. Kurse tek femrat nuk ka gara kualifikuese. A dhe me thonë janë kategorinë vete? Gjdo shtetë, janë kategorinë vete, normalisht. E për atë unë desha të dija, garoni bashkë ose... Nuk besoj që ka sport, dhe me thonë që... Sa janë të afta femrat për skijim? Urna? Sa janë të afta femrat për skijim, dhe me thonë? Tani ne jemi njërës. Vetëm në dhe unë gjinia. Aftësia është komplet diçka tjetër. Mirë po, ndoshta rezultatet dhe aftësit nuk i kanë të meshkëve, mirë po janë gjithsesi, do me thonë, të zoja. Ka femra shqiptare të njohura, skiatore? Jo, fatë keqësisht. Të bëjë mund të njësë të mësoj skijimin, nuk është vonë kur, a? Kur nuk është vonë. Për sa mund të mësoj një person të skijoj? Më varet si kush e mëson. Më varet si kush e mëson? Dhe më varet nga personi i cili i mëson skijë. Është e njëta procedurë si kur një vjersh, dikush e mëson për një minutë, dikush e mëson për një ditë. Më kuptonë, edhe punë e sportit është kështu. A të shkon syri të blesh, skia, do me thonë, a e bërë kështu, them kalon shenje, veshjet të mirë sportive për skijim? Shif, ne veshjet për gara i kemi shumë speciale, dhe ata i porosisin, do me thonë, i porosisin në përmjet federatës.
Edhe plus skia, do me thonë ka skia që dalojnë, janë për rekreacion dhe për gara. Po. Skia të garave kanë disa norma, disa, janë disa qështje tjera që nuk mund çdo kusht i blej. Ata vetëm mund t'i marrin vetëm profesionistët, sepse në për fabrika, do me thonë, departamentet janë të ndara. Ka departament për rekreacion dhe ka departament për garues. Kështu që ne skia t'i marrim, do me thonë, në për departamentet e garues. Po për rekreacion, rekreacion... Je bërë kështu i til që të shkosh të blesh, do shta... Normalisht që po, është një diçka që më ka interesuar që fëmijë dhe do të më interesoj tash deri sa të vdes, është një gjë që nuk mund të ndaj nga vetja. Sigurisht. Sigurisht. Tani dua të di pak na përshkruash me fjalë se janë disa gjëra që me të vërtet nuk përshkruajnë kur themi nuk përshkruhet me fjalë. Ajo ndjenja se ja unë nuk e di, domethënë edhe ata që nuk skijojnë nuk e din ndjenja e të skijuarit. Nuk e di si ta përshkruaj me fjalë, duhet ta provosh. Përshkruaje pak. Përshkruaje pak. Si ta them, tani është sport i lezetshëm, ngjitesh lart me lift, lëshohesh të poshtë me skia, lodhesh por nuk gjerson. Sepse është ftohtë apo jo? Të jep adrenalin? Normalisht që të jep adrenalin, pa fund. Mbaret tani kush se sa e ka qef adrenalin. Më thuaj pak të ka ndodhur ndonjë lëndim? Po. Kam patur edhe lëndim. Lëndim më të madh, ndoshta që kam patur edhe lëndime, por deri në një nivel që të operohemi jo, fatmirësisht. Kam patur një lëndim në Austri në një gar. Kam pasur në gar lëshimi, domethënë downhill, si i thon anglisht. Kam pasur një rrëzim, sepse në për ata disiplina, domethënë shpejtësia është shumë e madhe, diku 140-150 kilometra në orë. Që është shumë e madhe dhe kam pasur një lëndim të gjurit. Mirë po mosha i ri dhe me fizioterapi të ndryshme, se domethënë arrita që të shërohen dhe tani nuk kam pasur probleme tjera, domethënë falë Zotit. Falë Zotit. Pra është i sport i rrezikshëm skijimi. Është edhe i rrezikshëm, lëndime ka të tepërta. Është i rrezikshëm, mirë po thash, adrenalina dhe tipa që e kanë qef adrenalinën dhe janë sportista, dhe me thonë, për ata nuk vjen parasysh rezik shmëri, ata vetëm shofin, dhe me thonë, plëtsojnë ata knatësit e tyre shpirtërore dhe... Sigurisht. Nuk e vjen pjesën e lëndimit, dhe me thonë, e haroj. E harrohet, sigurisht, edhe kur trajtoj që thej nuk kanë qenë lëndime, ndoshta... Normalisht, dhe pregaditja fizike e bon që lëndime, dhe me thonë, të jenë ndoshta më tralla, më kupton, se në qoftë se nuk je i pregaditur mirë fizikisht, atër koeficienti për lëndim është shumë më i madhë se sa në qoftë se je i pregaditur fizikisht mirë dhe... Kur jemi këtu të përgaditjet, ato gjana që i folëm, ju përgaditin i vazhdimisht edhe në pranverë, edhe në verë, i keni ato periudhat, te ne borë dim se nuk ka, pra shkoni në Austri, the, apo jo? Po, a ekziston gjithmonë mundësia që shkoni në Austri, ishte pandemia, ndoshta anulimi i fluturimeve, çka bëje këtu? Ka patur, do me thonë, disa ndërprerje, tani në kohë pandemie, ka patur disa ndërprerje. A të pengojë ndoshta kjo që të përgatitesh e pak më mirë? Normalisht që pengon, ndikon, sepse mungesa e skijimit, do me thonë, apo e ditëve në borë, automatikisht ndikon, do me thonë, në formën tënde garuese dhe fizike. Tani, për të ardhur deri në formën garuese, minimalisht duhet të kesh dikun 60-70 ditë në borë, stërvitje. Dhe tani të futesh, do me thonë, pregaditesh për gara dhe të futesh në për gara që t'japësh maksimumin nga vetja dhe të arish rezultatet të cilat i meriton. Tani, kur ka munges të tila, atëherë ti ndoshta mundesh më shumë mirë, po mungesa e stërvitjeve rezulton, do me thonë, në rezultate më dopta. Po si stërvitjeni edhe ndryshe, për shembol, me vrap ose me biciklet? Ka loj ushtrime, bicikleta, vrapimet, kondicionale, shpeci, forcë, fitness, shumë gjëra tjerë. Dje, do me thënë, duhet të mbani si gjdo sportist tjetër? Normalisht që ndikon, normalisht që ndikon. Ose guzoni të hani gjithë shka hamburger, byrek? Nuk është e vërtet, nuk është e vërtet. Gjithmonë ushqimi është një pjesë shumë e rëndësishme, do me thënë, e procesit stërvitor, kështu që duhet gjithmonë patur kujdes në atë drejti. Të mungon të ushqimi, kujdesesh? Sa kujdesesh, Dardan? Kujdese. Dikush e ka dhe metabolizmi kështu më të shpejt edhe nuk indikon shumë, po... Sa i përket metabolizmi nuk e kam problem, mundem të ushqem me qka të dua, mirë po unë gjithë se si kujdese. Kujdesesh. Po kujdese. Dhe me thëmë brumret, nuk i konsumon ose? Nuk e kam pasur zakon. Nuk i ke pasur zakon, a? Por një që e kam të ndaluar. Kuptoj. Në me thonë ndjenjën për skijim, nuk ne e përshkrove, the duhet të përjetoj, po si të përjetoj edhe unë, se kam frikë. Duhet të përjetosh, po tani mos dalim nga protokollit, sepse një gazetare, unë kurse përgjigjem, tani mos vije punat ju pjesën.
Sigurisht. Kur të mbaroj emisioni, merrem i vesh për punën e skijimit. S'ka lidhje, ne bëjmë bisede, pranojmë edhe ata, mirë më the ti, si më intervistojnë kur nuk e skijuar asnjëherë. Po ja po mundoj me thonë të nxjerr pyetje. Nuk është vonë besoj kur, ë, Dardan për të mësuar skijimin. Kanë diçka tjetër, skijimi është sport i cili njëherë mësohet dhe kur nuk harohet. Po ashtu sikur biçikleta. E mëson njëherë dhe nuk haron biçikletë. Nuk e di nëse e ke analizuar ndonjëherë këtë gjë. Më thonë skijimi është i tillë, noti skijimi, më thonë mësohet një herë dhe nuk harohet kurrë. Ëh. Është një gjë që pse të ngelet njeriu pa e mësuar. Po cilat janë beneficionet e këtij sporti? Do të thonë se secili sport e dim sporti, do të thonë është shumë i mirë, krejt e dim, po veçanërisht për skijimin, do të thonë cilat janë beneficionet? Në radh të parë ajri. Më thonë, ajrë jo të pastor në për qendrën e skijimit nuk ka. Më thonë, jenë në përbjeshk, të lartë asen dhe ajrë është shumë i pastor dhe automatikisht rruzat e gjako dhe më thonë zhvillohen sen dhe rritet imunitet. Në rrath të parë kjo. E dyta, automatikisht fmit për shemë socializohen, sepse takohen me miqë tjetë të cilët nuk i kanë në shpi apo në lagje. Tani, sepse në skijim, në një shkollë skijimi nuk shkojnë vetëm fmit të një lagje, shkojnë të gjithë qytetit apo jashtë qytetit fshatrave sënë. Dhe tani, ata socializohen, ndajnë kulturat të ndryshme, socializohen, mësojnë gjuhë të ndryshme, dhe është një gjë që nuk mundesh me thonë në shpi apo në shkollë ta mësosh. Tjetër beneficion. Qef, adrenalin, kjef, shëndet. Këtu desha të dalje. Adrenalina, sigurisht. Ka shumë sportet të tjera kështu që të sjellin adrenalin. Ka sporte shumë që kanë adrenalin, mirë, po një ndërta është edhe skijim. Më thua i pak, cili është vendi më i bukur ku ti ke skijuar, dhe me thënë, qendra më e bukur e skijuar, se di si i cilësoni ju, dhe me thënë, si qka është më e bukur si e përshkruani? Ne si profesionist kërkojmë disa kushte tjera, mirë, po unë tani do flasë, dhe me thënë, në aspektin e rekreacionit dhe pikë pamjes dhe me thonë rekreative. Unë kam vizituar shumë qendra skijimit në botë, mirë po një ndër qendrat më të mira, dhe me thonë në të cilat kam qenë edhe vetë, është St. Moritz në Zvicër. Dhe ka një veçanti, është qendra e skijimit me më shumë ditë me diell në botë, dhe me thonë parafërsisht dikun 250 ditë në vit i ka me diell. Çfarë panorame mund ta parafërsoj? I ka me diell dhe është një pamje e jashtëzakonshme. Kjo më ka ngellur, dhe me thonë, si favorite one, si thonë. Të ka ngellur. Mirë po ka edhe shumë qendra skijimit në përbot që janë për t'i veçuar, mirë po më tani më pyetet se cilë është... Po, njëra të pyeta. Mirë, kështë titur mjaftë edhe tash më pak më herë që i angazhuar edhe në Universitetin e Tetovës. Sa shë studentë regjistruar për kulturë fizike, apo bie numri, apo rritet numri, a ka interesim? Në periudën që kam qenë unë student, kemi qenë diku parafërshisht të pranuar rreth 120 student. Mirë po dalë nga dalë, numri filloj dhe me thonë të bije, dhe diku 5 vitet e fundit dhe me thonë ka stagnuar dikun të 40-50 student në vit, që dhe me thonë që dikun të 60-70% ka ra numri nga koha kur unë studioja. Nuk po bije dukshëm, thash, diku 5 vitet dhe me thonë është në atë nivel dhe me thonë 40-50, por që nuk është numër i kënaqshëm, sepse si në sport e ashtu edhe në mësim, dhe me thonë, kur ka kuantitet, ka edhe kualitet më shumë. Kuptoj. Po kjo është realiteti, nuk kemi se si të ndryshojmë ne këtë, është politika, është ajo e cila i meret me këta qështje, se në nësi sportisht meret me sport. Mirë, ku jemi këtu, se unë kam shumë kureshtare, shumë pyetje, bëj kështu. Jep demotivuar ndo njëherë gjatë kësaj karierës, të deritanishme, Dardan thuash, po dorëzohem, ja e përmendë shtetin, politika, ajo, kjo, mos për krahja, ndo shta. Shif, ka pasur raste, mirë po dashuria për sportin e skijimit, do me thonë, ka qenë gjithmonë më e madhe se të gjitha këta elementet qera, do me thonë, që apo situatat që janë kanë ardhur, do me thonë, gradualisht senë. Dhe normalisht, gjdo sportisht i ka edhe ato fazat e veta, dhe me thonë, fazat pozitive dhe fazat negative, mirë po dashurie e madhe, sem t'i bon që t'i përpish, dhe me thonë, momentet e këqia dhe mundosh të jetësish vetëm për para. Bukur shumë. Për fund, ngellet ajo pyetja gjithmonë, planet, cilat janë planet e Dardanit, folën pak shkollon e përmende, po qka synon në një të ardhme të afër të themi, do një kampionat tjetër, ose ku do t'a shohim Dardanit? Në vitin e arshëm, është olimpiada dimrore e cilë do të mbahet në Peking në Kinë. E tani,
plani im për këtë vit është të siguroj normën olimpike, dhe më thonë që të kem pjesëmarrës në lojrat olimpike dimërore në Kinë. Në lojrat olimpike dimërore, dhe më thonë, për dalim nga kampionatin botëror që kemi qenë 4 garues, në lojrat olimpike shkon vetëm një. Dhe tani automatikisht kjo në kupton që do të jesh më i miri në nivel republikan, në shtetin tonë, që të përfaqësosh shtetin në lojrat olimpike. Dhe kjo është plani dhe synimi im për vitin e ardhshëm. E tani, mbas lojrave olimpike, mendoj dhe pretendoj që dal nga dal të tërhiqem nga ana profesionale dhe garuese, dhe të filloj me anën profesionale, mirë po trajnuese. Kuptoj. Me fëmijë e kështu me radhë. Unë të dëshiroj shumë suksese, Dardan, njëkohësisht të falemderoj shumë për këtë intervist, për këtë bisedë kaq të lirshme dhe të bukur. Unë të premtoj se do të kemi më shpesh në studio, sidomos kur të kesh, domethënë, kështu lloj suksesesh, po edhe për të biseduar për sportin në përgjithësi, pse jo. Edhe një herë të dëshiroj shëndet edhe shumë suksese të tjera, se ne mburrimi me këto rezultate që ke sjellur ti dhe gjithë sportistët që sjellin. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Knaqësia ime, ja, tani do të vazhdojmë me marketing, por do të vazhdojmë edhe në pjesën e dytë me sport, nuk do të zbuloj që tani se për çfarë do flasim.